në krye të shtetit Kosovës, nëse Serbia i shpall luftë Shqipërisë, kisha shpall luftë Serbisë. Nuk isha milon në Shqipërinë vetëm. Pse Shqipënia NATO s'na kalon vetëm, Shqipënia nuk na ka ndihmuar veç sa na ka ndihmuar Maqedonia, Mali Zia pak më shumë, ajo tjetër mohabet, por nuk do të thonë që këtë vëllazërit duhet të mos sjell bashkë në mënyrë reciproke. Mirë po, një gjë, na duhet me respektu njëri tjetrin. Na duhet me respektu Shqipërinë. Po edhe Shqipënia duhet me respektu neve. Prandaj, kur lunë kombëtarja e Kosovës, nuk ka nevojë me qitë flamurin e Shqipënisë. Nuk ka nevojë me qitë flamurin e OÇK-s. Qitet flamuri i Kosovës për krahët kombëtarja e Kosovës. Kur lunë kombëtarja e Shqipënisë, nuk ka nevojë me çuat atje flamurin e Kosovës. As flamurin e OÇK-s, as një flamur tjetër përveç flamurit Kuqezi, që është flamur që përfaqëson Shqipërinë, edhe nëse ne në mënyrë vëllazërore ndihmë obligim me ndihmu Shqipërinë, duhet me ndihmue çashtu qysh e kërkon Shqipënia. Nëse ti i kërkon vllavë tan, i kërkon me t'i dhënë një kill dordha, ai me t'i pru një kill ftoj, ai nuk po të ndihmon. Po, e kuptueshme është kjo pjesë, prof. Me ndihmu që ato çka ai kërkon. Jo është një farë. Jo është çka ti më imponue agjendat e tua politike me thonë na jemi në luftë me Serbinë, kena edhe të luftë me Serbinë. Ashtu as doan me një luftë me Serbinë. Që ata pikërisht pse një situatë çfarë është, spelon UEFA e FIFA nuk pelon kombëtarën e Kosovës dhe kombëtarën e Serbisë me lujt njëjtin grup. Sepse është një atmosferë ndezur politike e cila mas pak ti kish me pas sport. Po tash, nëse kalon Shqipënia s'don me konë, edhe ajo mu përjashtu për një të mënyrë që përjashtu Kosova. Është problemi saj, është zgjedhje saj, edhe na duhet me respektu, se çfarë përpiqem